Zoti Zagani, cili ka qenë, po themi, informacioni apo detaje, se përmendët pak çast më parë, edhe fjalën shteti i bananeve, dhe shumë shpesh edhe Eni Ferati i ka ndodhur të flasë pa fund në këtë studio për këto kontinierët e bananeve që në fund rezultojnë, po themi, deri diku edhe... Busqeshni të dy, është bërë në fakt për të arritur deri në këtë pikë? Formule vjetër kjo, tani është bërë e përgjithshme, tani dikur ishte sofistikuar, ekzistonte dhe ishte shumë sofistikuar dhe shumë, nuk po them rrallë, po ishte aq e modifikuar dhe aq me kujdes operoheshin këto linjat e bananeve, sa që ishte, nuk po them pamundur, po e vështirë që të qëllojë në shenjë. Kurse sot është bërë aq masive, me mbështetjen që kanë marrë nga politika, këto vepra penale, këto krime, këto... trafiku i drogës, ta përmbledhim në një fjalë të vetme, ku që nuk quhet më krim, po quhet fisnikëri në thonjza, në rrethin e njerëzve tanë të nivelit lartë, qoftë politikës, qoftë biznesit, quhet ai burri zoti, ai që është i zotit fusë një kontener me banane me gjëra brenda, nuk quhet më element kriminal apo trafikant, ka bërë këtë që shumë linjat e trafikut mësi u fuqizuan normal me kultivimin brenda në Shqipëri, mësi bëni dorë mirë lekësh, panë që është më këndshme dhe më fitim prurse dhe më e vlerësuar nga politika jonë që të bjenë banane. Në thojza kontinjer me banane në drogë, kuptohet e punë që më shflasin, dhe është bëjo që është bëjo, shojmë programe çdo ditë që kanë fillu, nuk janë më thjesht në raportet apo në informacionet e institucione ligjbatuse të policive apo partnerve nga do. Tani janë bërë edhe kronikat hapura, nuk fshihen më. Ke parasysh, kanë kënaqësi të flasin me një mask apo edhe pa dalë fare me një gazetar për aktivitetin e tyre kriminal në këtë drejtim. Quhet diçka, më thojza, fisnikëri, quhen fisnikët e rinj, trafikantët, shkurt. Dhe kjo ka arsye rezultati politikës dhe i asaj që tham që parë në një fjalë banale, në një fjalë të përmbledhur, jemi në shtet bananesh, nuk po them narkoshtet, akoma 100%.